është planifiku rasja Elevidona Ade Majt Mursele? Po, dy javë pas e ndodhë rasja, jemi taku me Naimin dhe kushtrimin të kshelat në vetërnik. Kushtrimin ka thonë se do të inskenojmë një aksident, ku unë me vetur do t'i bije një veture me targa tuaja, ku Naimi do të me qeste në pritë. Po nuk kam pranushta kryo aksidentin, dhe gjatë tyre ditve, Naimi me kushtrimin thëshin se duhet kryet kjo punë. Unë asë njëherë nuk kam fujt direkt me Naimin. Gjithmonë ka thirë kushtrimi edhe më ka thonë se në këtë kohë kemi më taku me Naimin. Rëth një avë para se të kryet vrasja, më ka marë kushtrimin të telefon, pasta jemi taku të punë pa derivateve Benita në të kryqin e këtines. Aty ka qenë edhe Naimi. Gjatë bisedës në prezencë të treve, Naimi më ka thonë se do t'i marrësh 30.000 euro pasi t'a vrasim këtë grua. Në këtë ditë është përmend edhe kaloshi për t'a ekzekutuar këtë grua, por nuk kam pranu. Pak para se t'i argua, mi ka dhënë edhe 400 euro, dhe kushtrimi t'ja ka dhënë një shumë tjetër, dhe e mi morë veshët kryet kjo punë. Pashtu, Naimi në ka thonë se unë ka me shku në Shqipni dhe të kryet kjo punë sa ma shpetë. Në ditën e vrasjes, më ka thirë në WhatsApp dhe më ka thonë se sot duhet kryet kjo punë. Duke më thonë se ti e di se kam pare, unë nëse do diçka në gjirën. Më ka marrë me veturë e ti, rreth orës 12 dhe kemi bërë gjirët e kliqiri Radonjiqit. Aty është prish goma veturës dhe kemi shkuar në fshatin në Vësele e përme, ku aty pronari një vulkanizere, pasi kemi reguluar gomen, Naimi ka thonë se e mora këtë armë nga pronari vulkanizeret. Kemi hyrë në borën e ti, të vulkanizeret, e kemi provuar armën unë njëherë, Naimi njëherë. Parautja ka dhonë Naimi dhe i ka bli edhe 20 fyshek. Pas ndjerës së armës, filloj edhe ma shumë presione për me kry vrasjen. Pak pashku të pumpa kastrati, e ka marrë armën dhe gjatë rrugës më ka thonë, shtini 5 fyshek dhe kur vjen aty i gjunë 5 fyshek edhe bërtet. Pas ta kemi shku të vendi ku dhe të bëj vrasja. Më ka të regu ku me lanë veturën dhe pasi të vi, më ka thonë dhe të bëj me drita dhe të e kupten që jamën. Unë kam shku në restorant dhe kam prit Naimi në parking. Pas ta e më ka shkru që jam brenda. Kam hy edhe onë, kam bërësit diçka me hongër, sepse Naimi mi kishte dhe 20 euro. Pas i ka dojnë nga restoranti, unë jam dojnë dhe i kam përcil nga pas, dhe me njerë ma ka dërgu lokacionin se ku kam u kry vrasja. Në fërësit të vendin gjarjes, Naimi është parku tek një shitore dhe unë i kam dojnë për para dhe e kam po vendin ku jemi marrë vesh. Si ka ardhë ma ka bo me drita dhe unë jam dojnë, e kam kry vrasjen edhe me njerë jam largu që atë. Në vendin e gjarjes nuk janë gjithë telefonat. A e keni marrë telefonin e Liridonës dhe Naimit? Jo, nuk kam marrë as telefon, as kurgjë. Unë kam shkrejt një fishek edhe jam largu me njerë prej vendin gjarjes. Pra e nuk keni marrë as para, as kurgjë në atë natë vendin e gjarjes? Jo. Ku ka qenë Naimi gjatë kësaj kohë dhe e keni po fëmijët e ti dhe Liridonës? Unë i kam vrejt fëmijit, Naimi ka qenë në vetur në momentin e vrasjes. Pra i ka qenë aty? A i ka qenë në vetur. A keni biseduar me telefon, me dika, mas jeni e arrestu përfshir Naimi? Jo, prej momentit të arrestit, nuk kam komuniku kur me telefon, asë nuk më ka telefonu kush, asë nuk e kam telefonu dikan.
A jeni ndjeni që Naimi ka pas një armë Kalashnikov në veturën e ti, pra në bagazhin e veturës ti? Jo, nuk jam ndjeni. Krej që ka këtë bëj me rastin, jam në gjendje me të kalzu. Ndjej keqardje për familjen e të ndjerës, nuk e kam një orë kur ma heret. Arsyeja e kryes së kësaj vrasje ka qenë gjendja e dëpt ekonomike, presioni edhe gjendja ime shëndetësore.